Mbrëmje magjike në Marina Oricum në natën e dytë të festivalit Mare Meum, ku në skenë performuan live një kuartet harqesh me Suela Picirin në violin, e cila është edhe violiniste e teatrit La Scala të Milanos, Laura Lozi në violin dhe Albana Kola viol, Dorina Laro në violinçel. Gjatë kësaj mbrëmjeje në Marinën e Oricumit, u interpretuan krye vepra botërore të muzikës klasike, nga autorë të ndryshëm si Haydn, Beethoven e Puccini. Kështu pra, pas koncertit të parë zhvilluar në Zvërnec, Mare Meum Festival, një projekt muzikor i mbështetur edhe nga Concord Investment, vjen në Marina Oricum, duke ngjallur një interes të jashtëzakonshëm tek publiku i gjerë vlonjat, por edhe ai i huaj. Festivali, i cili zhvillohet për herë të parë në qytetin bregdetar të Vlorës, është konceptuar si një udhëtim në kohë përmes stingujve dhe natyrës, teksa janë përzgjedhur peizazhe mbreslënëse të Vlorës në 4 koncerte të ndryshme. Për drejtorin artistik të festivalit, maestro Aulon Naçi, Mare Meum është mirëpritur nga ardhasit shqiptar dhe ata të huaj. Mare Meum, sepse do të thot deti im, dhe jo më bukur se në Vlorë mund të gjendet bashkimi i dy deteve, dhe deti është ai që na frymëzon. Dhe nga çdo pikë e qytetit të Vlorës, deti duket, dhe pikërisht zgjodha këtë vend për të bërë këtë buqet koncertesh me 4 koncerte në qytetin e Vlorës. Vlora ka shumë nevojë për aktivitete të tilla dhe sa më shumë të jenë aq më mirë është, qoftë për faktin sepse është një qytet me potencial shumë të madh turistik, por edhe për vetë qytetarët, të cilët si dhe vetë turistët presin verën për të pasur okazione dhe evente të tilla për të njohur me artin dhe me kulturën dhe për të njohur dhe potencialin e muzikantëve, të cilët shpeshherë janë me origjinë nga Vlora ose nga Shqipëria, por që jetojnë dhe studiojnë jashtë dhe kthehen në vendlindje për të dhënë një kontribut. Mbrëmja koncertore e së dielës në ambientet e Marina Oricum kishte pjesë të saj një publik të gjerë, duke filluar nga njerëz të artit dhe të kulturës, ndërkohë që nuk munguan edhe personalitete të qeverisë lokale, duke filluar nga bashkia dhe qarku i Vlorës. Pas këtij koncerti në Marinën e Oricumit, skena e Mare Meum Festival do të zhvendoset në Teatrin Petro Marko dhe më pas tek Petrolifera e Vlorës, teksa janë rreth 70 muzikantë të ndryshëm, të cilët do të interpretojnë vepra të autorëve të mirënjohur shqiptar dhe të huaj. Mare Meum Festival ka qelur siparin e tij në 16 gusht dhe do të përfundojë në 6 shtator 2024 dhe mbështetet fuqimisht nga Bashkia Vlorë dhe Instituti Italian i Kulturës, por edhe nga ana e bizneseve, siç është edhe në këtë rast Concord Investment dhe Marina Oricum, të cilat vazhdojnë të jenë pjesë vitale aktiviteteve artistike në Shqipëri, falë mbështetjes që vazhdimisht ofrojnë.